Në dysningen të Gjermanisë u promovua libri Rrugët e Dhembjes i autorës Afërdita Jakupaj. Libri sjell një rrëfim të ndjerë mbi përjetimet personale të autorës dhe familjes së saj gjatë eksodit të luftës së Kosovës, si dhe rrugtimin e tyre drejt ndërtimit të një jete të re në Gjermani. Këto rrugë nuk kanë qenë të lehta për asnjë gjenerat. As për duke filluar nga gjyshet, nonat, po edhe vetë na që i kemë përjetu edhe jënë të i përjetu edhe shumë nona e nusë të reja edhe në ditët të sotshme. Gjithmonë e kom pas kujtimet e mia, amon tash të e lexu librin, edhe më shumë më kanë kështu kujtimet mami si e ka emocionet e veta, shikimin e vet në këtë libër si e ka prezantuar, mu ma ka kujtu kujtimin në atë moment. O kon çaj kujtimi por, libra komplet më kujtohet çdo gjë si e tregon mami. Sot më keni po ty kajt, se s'mujta minar këto emocionet, ama ka shumë momente në libër të i lexue se më ka shpërthy vaj se jam mërzitshëm. Sagte sie, schmerzt aus Liebe. Warum klangen ihren Stimmen ein tief? Janë konë rrugë të vështira, janë konë rrugë të dhimbshme, janë konë rrugë që ka pas njona si kanë hupe dhe fëmijën e vet gjatë udhëtimit. Përmes këtij libri, Jakupaj përcjell sfidat, vështirësitë dhe përpjekjet për integrim, duke kthyer historinë e saj në një dëshmi të fuqishme njerëzore. Ato vujtje, ato përjetime, ato nonat shqiptarë janë heroinat vërteta. Më shkrue ditë e natë, sa do të shkruhet, sa do të folet, unë e mendoj se nuk është bollë. Dashëm me këtë event, ti tregojmë edhe botës ku jetojmë këtu, që nuk jena ardhur, kena shtetin tonë shumë bukur, e shumë të mirë. Po situatat të cilën ne kemi pas gjatë periudhave, na ka shtyt vim. Edhe libri ka kushtua mua se ngjarje, shoqja e cila ka detaju në mënyrë perfekte, është lidhur me nonat, të gjitha nonat shqiptare të cilat kanë vujt me këto udhëtime, me këto. Qysh e kanë gjetë vendin, qysh janë adaptuar në për këto vende. Edhe këta na kanë mirëprit edhe jemi da të kënaqur mjaft se ju kemi treguar edhe këtyne. Edhe ka të interesuar edhe shumë tjerë si janë lajmëruar që ju ka ardhur keq që s'mundën me marr pjesë, po do ta kenë librin në bibliotekën e tyre. Promovimi u mbajt në një atmosferë të ngrohtë dhe domethënëse, me pjesëmarrjen e të ftuarve, kryesisht gjerman, nga fusha e arsimit, kulturës dhe jetës shoqërore, veçanërisht miq dhe mbështetës të familjes Jakupaj në procesin e integrimit. Historia e familjes Jakupaj, sidomos gjatë sopsave të rrëfimit në këtë event promovimi, më emocionoi tej mase dhe më kujtoi historinë e dhimbshme dhe plot sakrifica edhe të familjes sime. Rrugët e dhembjes të kësaj familje me traumat e luftës në për të cilën kanë kaluar për të krijuar hapësirën reale në të cilën gjenden sot, me të vërtet është dramë dhe sfidë në vete. Puna jonë që nga fillimet e ardhjes së tyre në Gjermani e konsiderojmë të suksesshme, pasi sot në këtë promovim njohim jo vetëm dhembjen e tyre, por edhe sakrificën për të ardhur deri tek statusi sociokulturor dhe integrimi i mirë në Gjermani. Shqiptarët dhe traditat e tyre i njoha më nga afër kur takova familjen Jakupaj. Gjithashtu njoha historinë dhe rrugët e tyre për plot vështirësi, për të arritur aty ku janë sot, qytetarë të nderuar të këtij vendi. Natyrisht se më gëzon ky fakt pasi edhe në punën tonë kemi kontribuar për arsimimin e fëmijëve të familjes Jakupaj, të cilët janë një shembull i mirë i integrimit në Gjermani. Organizimi ka qenë tepër mirë, pse ka qenë tepër mirë, so është një farë organizimi si nuk bëhet për ditë, për mua pjesëmarrës i kësaj eventit, ka qenë tepër mirë, jam shumë krenar si Afërdita, si autorja e ka firmu këtë libër edhe është pjesëmarrje e kësaj librës. Nuk është një libër si e lexon, e ka lexu dikush, e ka shkruar dikush, por kur ti je pjesëmarrës të librës, ka edhe shumë emocione. Për që ata edhe shumë tepër mirë edhe ka është libër e prekse, kurse e dinë se vetë si që kanë jetu
përjetue deri kanë ardhur në këtë situatën ku janë sot. Rrugët e Dhembjes është botimi i dytë i autores dhe tashmë vjen i përkthyer edhe në gjermanisht pas botimit të parë në Kosovë në gjuhën shqipe.